Tani fakte, këto faktet janë vetëm se këta njerëz që kemi përballë kanë frikë ta pranojnë që këta që bankers i ka fajet. Kë mbrojnë këta interesin publik? Po jo, nuk kanë frikë, unë kam pranuar. Po pse mor tu gjëra që si ka Për kë keni ardhur këtu? Po, me përgjithësim të sos ministrit. Po jo ministri. Po të mbrojnë drejtën. Se jam më i mirë se ministri. Tani po do të ashtu do të thosh. Ashtu do të thosh. Stop, stop, stop. Stop. Këto janë diversione. Ashtu do të thosh. Këto janë diversione. Kjo si diversione. Po edhe këtu faktohet. Nuk po them për tënde. Këta zotrin që kanë përballë janë përfaqësues të qeverisë. Totalisht. Po. Dhe kanë frikë ta pranojnë që fajin për shpërthimet e ka bankës dhe për tronditjet e Xhoshti lutem tash. Këmbrojnë Xhoshti, këmbrojnë privatin apo publikun? Për kë janë? Por unë ta lexova aty në tim tu mos e pranoj ka bankës. Qysh? Pse nuk veproni kundër bankës? Po sepse është partizan që mor burë tha, ky po u përplasa me. Po ne nuk kemi koloni, kolonia ka. Të ja përgjigje blen në koloni ti tash. Ne si jemi të kolonizuar? Po përplasa me fadromën rrugës kush e jep lekët. Po ç'm do të thotë? Polici ka fajin ky. Është polici që thotë e ka fajin ky. Nuk po janë tjetër. Kush është polici në shtetin ton? Po pra, kush është? Nuk jemi ne polici. Ora lutem. Po lani më këto, lani. E kupton që jashtë luaj fare. Po jam edhe një. Po, shteti jo mban qendrimin ku ne bëjmë. Ju keni ardhur tu. Ora ti kam mundsi 20 sekond. Po mos mundu gjë aty si ta mundi. Keni ardhur ti mbushim mendjen me letra këtyre njerëzve që janë. E ke gabim. Je ti që i manipulon ata. Unë nuk i manipuloj fare. Nuk i manipuloj fare. Je ti që i manipulon ata. Thjesht do të shikoni tani po i provoni. Tani po si të gjoti mua. Jo, të ngjoti ti se bëni këtë bërë pa çadra, pa për çadra. Ti e bëre deklaratën tënde. E bëre deklaratën tënde. Je totalisht i pa informuar. I pa informuar dhe po them edhe një herë. Kjo ky nuk është informacion, sigur vetëm këtë emision sot shikoje. O ti ke qejf ta ngjosh përgjigjen apo s'ke? Po ç'a përgjigje dëgjoj unë? Ti po më interesin ti do të ti kush e di ku do ta çosh ujin? Ku do ta çosh ujin punë atyre? Ti je për ata. Po nuk je për ata ti. Po si ishe ti për ata? Po s'është ndor ta të ta vlerësosh. Nuk ditë 20 ditë 20 ditë grej. Nuk është bërë ta. 4 ditë rrugë. E ke gabim, nuk duhet të hyshin, i ke sjell ti. I ke çu ti rrugës. Nuk i kam çuar rrugës. Unë ja them edhe sot që kam bërë gabim. Kur nuk vjen ti 20 ditë. Dëgjoj. Ti zotëri jeni vazhdimisht në punë. Ti ke gabim. Ti ke gabim. Nuk e kuaj asaj ministrishës dhe Lulbashës. Zoti Bedia, dini e ka. Jo, se unë kam punu. Unë kam punu. Aty është kjo kërkuesa se ka shkaktuar ata. Nuk i dini as çadrën. Zoti Bedia, dënin e ka shkaktuar ata. Aty është kjo kërkuesa. Aty që ka shkaktuar. Ju duhet të bëni shtetar. Ore zotni. Ore zotni. Ju duhet të bëni shtetar. Kur e merrni shtet profesionalitet. A ka mundsi të ndurçë për fajsë? Zoti Bedia, ka mundsi të ndurçë për fajsë? Paguan vetëm shpërblimet e emrit. Të mund qujni Ilir Bedja për vajzën. Unë jam Ilir Tasa për kollin. Çfarë përfaqëson? Unë përfaqësoj këta njerëz dhe një parti politike. I ke manipuluar në çoftë. Si Zoti Bedja? Nga fillimi në fund. Ka manipuluar. Zoti Bedja, ja. Unë lutem ta shënoni vet. Zoti Bedja, të lutem. Po. Të lutem, unë nuk manipulohem. E kam deklaruar kur kam marrë tur nuk jam i pres të gjithë partitë e shprek ato ka pa parti politike, po pa. I pres. Po çeli nuk ka parti. Ai ka me qeverinë të thon partitë. Pa logo. Pa. Po që e lidhje ka në të tema, e keme qeverin alë. Ti ke manipuluar me mua dhe zonja që kërën kërën. Qatë kemi manipuluar? Japë se ke manipuluar. Vajtën patos, zore me të jashtë, kërë unë ishe në grevurie, nuk erë dhe atje, të më takoje. Ore më kanë thirë mu përfajsusit e fshatit tuaj, më kanë thirë të vjatë qërime. Ata përfajsusit.